dalim për dalë jashtë shtetit dhe detyrim për të paraqitur. Mjafton njëra, thotë. Do të thotë Shkelia. Mjafton njëra për të gjithë qytetarët shqiptar. Qoftë po prokurori për paraqitje duhet krimin e ke bërë. Po le, çka ka gjykatë ajo? Do ka një gjykatë në fundit. Gjyq, ju më nuk ju intereson, kalojmë. Unë them tani. Mirë. Tako. Unë jam për ta çubë ishën burg. Po, ta kalim. Me vot nuk e lejon ligji profesor. Jo, profesor, se na jenë suara në leksionet që nuk është me vot kjo punë politike. Tani kam një tërë pyetje që dalojmë pak pjesën politike. Tani së me njerë nga Zoti Kikia. Intereson apo nuk e intereson të Ramës së Sali Berisha jashtë? Politikisht tani, ja? Ok. E që në pjesën ligjore. Tani, unë nuk guxoj të komentoj apo mbi gjitha të akuzoj qoftë gjykatësin që futi Berishën në arrest shtëpie, qoftë atë që i dha lirinë. Po, pjesën gjyqësore lë. Mund të diskutohen procedura nga profesionistët, por besoj që nuk është ky vendi për këtë punë. Ajo që mund t'i lejojmë vetes të diskutojmë janë rrethanat dhe kushtet në të cilat u morën këto vendime. Dhe ashtu sikundër vendimi për caktimin e masës së ndërgimin e Berishës në arresht shtëpie, për te interpretimit nuk u paraqit, pse nuk u paraqit, duhet ta miratonte parlamenti e tjere tjere. Ne theksuam kontekstin politik të situatës. Ajo që ngrihet sot si pyetje është, a kishte rrethana politike që ndikua në vendimin e gjykatës? Pjesa politike. Për te argumentimit ligjor që gjykatësit mund të ketë bërë, të cilës nuk i im dot, ne mund të analizojmë që kishte rrethana politike që nuk po them e favorizonin, por një farë mënyre ndikonin, diktonin, s'po them presion, sepse është një fjalë shumë e madhe, por që shtynin drejt një gjë të tillë. Dhe ajo që ishte më rëndësishme ishte fakti që Berisha pasi kishte mbyllur historinë me gjykatën kushtetuese të Shqipërisë, ishte drejtuar Strasburgu. Dhe Strasburgu, si hap të parë, e kishte pranuar. Dhe kishte ngritur edhe disa pyetje. Dhe, kishte sjellur disa pyetje shtetit shqiptar. Dhe, nuk është çudi që të përballeshim me një vendim të Strasburgut në favor të Berishës, gjë që do të ishte një handikap politik, më shumë se sa ligjor, duke qenë se Shqipëria është në procesin e hapjes së kapitujve njëri pas tjetrit. Pra, po thoni që marrja nga Strasburgu në konsiderat... Demokratia, drejtat e njeriut, funksionimi i shtetit ligjor, të drejtat politike, e gjitha pra janë një çështje që shtrihet në disa kapituj rriesht. Dhe një vendim i mundshëm pro Sali Berishës mund të ndikonte negativisht në këtë lloj opinioni. Situata politike tani, brënda vendit, ishte gjithashtu jo e favorshme për të mbajtur Berishën sërish në arrest shtëpie. Dhe kjo gjë intereson të Ramës? Zgjedhjeve, dy liderat opozitës janë në burg, tjetër gjë akuzat për cilat e tjere tjere, por ata vazhdojnë tjenë kryetarët të dy partive kryesore të opozitës. Nëse do futëshim në fushatën zyrtare politike, me një majorancë absolute dhe me dy udhëheqës opozite, zgjedhjet do të ishin të paragjykueshme në çfarëdo lloj dimensioni. Do ishin edhe më shumë se 2021, me siguri. Situata brenda vendit, protestat, incidentet, përplasjet e tjere tjere, po shkonin dhe po shkojnë drejt një lloj intensifikimi. Të gjitha këto çonin ujë drejt një mulliri që nuk është në raport të drejt me standardet që ne duam të krijojmë. Kështu që në këto kushte, nëse kjo situatë ka influencuar tek gjykatësia, unë besoj që sërish ka qenë një zgjidhje e zgjuar. Sepse në fund, nëse ne i kursejmë vendit sa telashe politike, brënda apo jashtë, çfarë problemi po prish Sali Berisha që të dalin në rrugë nga shtëpia kur dosja e tij është në dorë të gjykatës dhe pas nesër fillon gjyqi. Dhe kur 333 ditë ishte ndritare. Dhe pas nesër nëse dosja i të dënohet me sa do vitën në burg, do shkojë atje ku shkojnë gjithë për të bërë burgun, domethënë. Por në këtë kushte unë them që ka patur një mjedis politik që ka ndikuar. Okay. Megjithatë, unë jam i prirur të besoj që zgjidhja apo artifica juridike e gjykatës
mund të qëndrojë dhe nuk dua ta quaj vendimin politik. Okay. Por situata për mëto ajo gjithtar nuk ka lidhje fare as me politikën. Kështu që pjesën e ndikimit, mendon që një dalja e Zotit Berisha politikisht jashtë le të themi ka fazit të shtëpisë do t'i ndikoj pozitivisht Edi Ramës, sepse do të legjitimohen apo jo zgjedhjet e ardhshme duke pasur kundërshtarin në betejë ball për ball, do të ishte mbase më pak alibi për Ramën nëse Zoti Berisha do të ishte në burg për fitoren. Ju kujtojmë kuvendin e korporatave që gjithmonë është anatemuar qeverisja e këtij mandati. Unë mendoj që lajmi i mirë për